thot, dua të di thot se mbi Dejjalin, ndërkohë që në Islam thuhet se Zoti është i mëshirshëm dhe Zoti nuk i bën padrejti askujt, ndërkohë që Dejjali është sprovë për mbar njerëzimin dhe në kurriz të tij dhe për më tepër nuk ju dha mundësia e zgjedhjes të ishte besimtar apo jo. Dhe kjo bie ndesh me atë që ne themi Zoti është i mëshirshëm apo nuk i bën padrejti askujt. Atëherë sigurisht thotë që kjo do një arsyetim shumë të thellë dhe një detyrim shumë të madh, dhe jo thjesht mbahen ligjërata apo të bëhen parajgjykime pa u munduar t'i kuptojmë. Normalisht që jo besimtarët kanë të drejtën e tyre që të ngrenë pyetje, edhe pyetje si kjo pyetje. Pra ne muslimanët nuk duhet kemi asnjëherë alergji nga pyetja që na bëhet, siç është rasti i këtij rasti njeriu jo besimtar, i cili ngren një pyetje me të drejtë të thotë, nëse Islami është fe e mëshirës dhe nëse Islami predikon që Zoti është i drejtë dhe si pa padrejti askujt, cili është mëkati i Dejjalit, i cili sillet si sprovë për njerëzimin mbar, e të shkretit nuk i lihet as shansi me zgjedh me u pendu, po e ka vullosur që është në xhenem u bisel mësir. Kjo pyetje nuk është e sakt në artikulim. Përse? Sepse Dejjali nuk do tjetë Dejjal që është në ditën që e lindë nëna e ti. Mosdia e personit mbi argumentat e fes nuk është problemi i fes. Pra pse personin fjalë mendon se kështu është si që bona i pytjen, kjo nuk do të që është ashtu. Dejjali nuk lindë si Dejjal. Dejjali lind si njëri i zakonshëm. Dhe ai do të ushtrohet dhe do të përgatitet, do të vetë sakrifikohet për të bërë Dejjal. Qartë? Ka thënë pejgamberi sa në hadithin e saktë, innema yakhruju min ghadbatin yaghdabuha. Ai do të shndrohet në një moment të shpërthimi apo hidhrimit të thellë, pra ai është përgatit. Ai është përgatitur, ka qenë gjithmonë mes zgjedhjes ose jo zgjedhjes dhe i ka bërë gjitha sebepet. Sepse Dejjali nuk kupton tek një kategori njerëzish mesian e munguar. Hebrejt presin mesian e tyre, të krishterët e patën mesia në tyre dhe ju ngrit në qiell, as nuk u kryzua, as nuk u vra, as nuk u ringjall. Pa i do të kthehet sërish në tokë për të jetuar për 40 vite në fen e Muhamedit a.s. Hebrejt presin apo më mesia në tyre, sepse ata nuk e pranuan Isain si mesi. Edhe ata kanë, le të themi, premtimet e veta dhe synimet e veta dhe qëllimet e veta në mënyrë se si i kanë interpretuar tekstet e librave të shenjtë, duke i quar gjithmonë favor të tyre. E duke qenë se loja në thojza, pra ajo që bëri Zotit, nuk ka shku në favor të tyre, si në rastin e krishterëve, erdhi Mesia dikush tjetër, jo ai që ata prisnin, si në rastin e muslimanëve, që erdhi profeti i fundit, jo ai që ata prisnin, ata vazhdojnë të jenë me atë vetën që presin Mesian, po Mesian e modelit të tyre, e imagjinatës të tyre dhe, si më thënë, produkt i doktrinës së bërë prej tyre. Dhe ky do të jetë në një familje, si thotë pejgamberi alayhis salam, në një familje të zakonshme. Pra do të lindë si një fëmijë zakonshëm në një familje të zakonshme. Edhe do tjetë ndër ata që meren me magji. Sepse kjo do të ketë shenjat që ata do t'i referohen, do të fillojnë të madhërojnë etjere etjere, dhe në një moment caktuar ai do të shëndrohet që do të kthehet në sprovë për popullin e ti dhe për njerëzimin në barë. Kështu që zotniti që këtë bo pytjen bën mirë që kur të lexosh për diçka në fen tonë, ta lexosh
se ç'është në të gjitha librat, në të gjitha tekstet, edhe jo të marrësh një pjesë të vogël si puna atij që ja vun një elefant disa njerëzve të verbër. Edhe gjithë se cili kapi një pjesë të elefantit. Kur e larguan elefantin, i pyetën të verbrit, si është elefanti? Dikush i jepte përshtypjen e bishtit, sa i bishtin kishte kap. Dikush i jepte përshtypjen e noçkës, sa i noçkën kishte kapur. Dikush i jepte përshtypjen e këmbës, sepse ai këmbën kishte kapur. Dikush i jepte përshtypjen e një fuqie të madhe, sa i barkun kishte kapur. Kështu edhe dikush domethënë që e lexon librin e Islamit, mrapsh thot, po pse nuk i është dhënë shansi Dexhalit për të penduar, e pse i është bërë padrejtësi Dexhalit, edhe pse Dexhali vuan kaq shumë, e në fund fare do të jetë në xhenem. Themi kjo nuk është e vërtetë, s'ka njeri mbi sipërfaqen e tokës që Allahu mos t'i japi mundësinë. S'ka njeri mbi sipërfaqen e tokës që Allahu mos t'i japi mundësinë. Kush e zgjedh të keqen, e zgjedh në vetdije edhe me koshiencë.